pse, ose të renglis, krijoj historinë e dashurisë së flokëve të tua. Schwarzkopf. Përgëdheli flokët tuaj me kujdesi intensive. Provoje të riun Gliss Intense Treatments. Pra të ndesura që zgjasin për javë të tëra. Wow! Erea, Palette Metallic Collection. Schwarzkopf. Të dit fluska nga lumturia, brendi kryesor i familjes, Shauma, fluska dashurie për familjen. Dhe tani zbuloni Shauma në re, me përbërës tradicional për të gjithë familjen. Sensitive pa aromë, delikat për lëkurën edhe pse fikson 100%, taft sensitive pa aromë nga Schwarzkopf. Ndjenjen hidratuese dhe flok të revitalizuar, ere, Shauma Nature Moments, krijoni momentin tuaj familjar. Për çdo rast, koha e stilimit me Taft. Krijo fuqinë tënde. Schwarzkopf.